Po për të vdekurit, thonë që kur I ndez qiri, do me thonë I bën dritë në atë botë, shpirtit të ti. Qiriu, ti nuk po e ndez në atë botë, as brenda në varë. Qiriu, po e ndez jashtë varit. Dhe nëse ndriçon, do ndriçojnë aty për rreth varit, por jo brenda. Ajo që e ndriçon njeriu në atë botë, janë veprat e ti, punët e ti, besimi Allahut lartësuar, a ka besu të madhin Zot, a ka adhuru Allahun e lartësuar njët vetëm. Ajo është bind urdhrave të Allahut lartësuar, a ka fal namaz, a ka von balim sejrte, a ka respektu prindrit e ti, a ka qenë njëri I mirë, njëri I sjellshëm. Kjo është ajo që e ndriçon njëriu në varr. Po ashtu, nëse do t'i bësh mirë ati, mos hargjo parat, të blesh qiri, të ndezësh qiri, por ato para jepi lëmosh për shpirtin e ti, ndihmo një të varfër për shpirtin e ti. Kjo vërtet I bën dobi ati, kjo vërtet I shkon shpërblimi ati, dhe kjo e ndriçon atë. Ndërsa, thjesht ndezja e qirive të gvarri ti, nuk I bën ati as një loj dobije, as ty nuk të bën dobi, për kundrazi. Prandaj, larg bestytnive, larg besimeve të kota,